Kanë nisur urimet për festat e fundvitit dhe një të tillë e ka bërë edhe Dafina Zeshiri. Këngëtarja e njohur ka shfrytëzuar llogarinë e saj në Instagram për të uruar festën e Krishtlindjeve dhe vitit të ri. Dafina erdhi provokuese e veshur me një fustan të shkurtër bardezi i cili ia theksonte linjat në mënyrë perfekte. Urime Krishtlindje dhe vitin e ri ka shkruar Dafina në mbishkrimin e imazheve. Ndërkohë kujtojmë se këngëtarja e njohur po përmbyll një vit teje të suksesshëm. Kjo sepse krahas projekteve dhe koncerteve ajo publikoi edhe albumin Dafina Moj. Ndërsa përveç kësaj këngëtarja hitit Llafe Llafe ka paralajmëruar një tjetër projekt muzikor që është një bashkëpunim me reperin Mike. Dyshja kanë paralajmëruar këngën e re përmes imazheve që kanë ndarë me adhuruesin në llogaritë e tyre përkatëse të Instagramit. Përveç imazhit ku dy artistët shihen pranë njëri tjetrit, ata nuk kanë zbuluar më shumë detaje të tjera. Kujtojmë se do të jetë bashkëpunimi i tyre i parë së bashku, teksa ata njihen për shumë projekte të suksesshme me artistë të tjerë.